çfarë ndodhi me Olsin dhe Denadën? Fansat dyshojnë për ndarje. Apo përjeton Olsi Bylyku një tjetër ndarje në dashuri? Olsi Bylyku, një nga figurat më të dashura të showbizit shqiptar, duket se së fundmi është rikthyer sërish në qendër të vëmendjes, por kësaj here jo për ndonjë projekt artistik, por për jetën e tij sentimentale. Pas ndarjes nga Eglitako, një marrëdhënie e shumë komentuar në media, Olsi u përfol se kishte nisur një lidhje të re me gazetaren e njohur Denada Lura. Fillimisht, marrëdhënia e tyre u mbajt larg syrit të publikut, por në muajt e fundit, ata u shfaqën më të hapur. Në rrjetet sociale janë publikuar foto e video ku shiheshin duke kaluar kohë së bashku, duke shkëmbyer përqafime, puthje dhe duke udhëtuar, veçanërisht një video në avion që për shumë ishte vulë e lidhjes së tyre. Për më tepër, në një rast të veçantë, çifti u përfshi edhe në një urim të përbashkët për një mikesh të tyre që kishte sjellë në jetë vajzën. Kartolina e personalizuar mbante firmat. Përqafime, Olsi Bylyku dhe Denada, një gest që u pa si zyrtarizim publik i romancës së tyre. Megjithatë, së fundmi kanë filluar të qarkullojnë spekulime në rrjet se marrëdhënia e tyre mund të ketë marrë fund. Arsyeja kryesore që ka ndezur këto thashetheme është fshirja e disa fotove të përbashkëta nga llogaritë sociale të Olsit, dhe fakti që ai nuk ka postuar më asgjë që e lidh me Denadën. Këto veprime kanë bërë që ndjekësit të dyshojnë për një ndarje të mundshme, duke nisur diskutime në rrjetet sociale me komente si: Olsi nuk po ka fat në dashuri. A thua edhe kjo lidhje ka marrë fund? Apo, kjo është kënga e radhës për ndarje? Megjithatë, nuk ka asnjë konfirmim zyrtar nga Olsi apo Denada për ndonjë ndarje. Deri më tani, të gjitha këto mbeten spekulime të mediave roz apo interpretime të sjelljeve në rrjetet sociale.